Në shtëpinë e shëndetit në ulqin së shpejti do të filohet me vaksinimin kundur gripit sezonal. Këte vit, shtëpia shëndetit do të fitoj me shumë dozat të vakcines. Gjdo kush që është në mosh mbi 65 vjeq e që ka probleme shëndetsore, grad shtatë zëna apo punojnë sitë shëndetsor, duhet vaksinuar kundur gripit sezonal njëherë në vit. Gripi tek personat e infektuar është kakton një gjendje të pakënçme që zjatë për disa ditë, por zakonisht njerëzit e marin vetën shumë shpejt. Me gjithat, për personat që kanë një spektër më të gjërë të problemeve shëndetsore, gripi mund të jetë një sëmundje serioze e mandje edhe fatale. Mënyra me efikase për ta parandaluar infekcionin apo ndërlikimet si pasoj të gripit është vaksinimi, shprejhet direktori shtëpisë të shëndetit, doktor Pavle Marnikoviç. Po, vaksinat kundër gripit ne i presim për shdo dit e, dhe ka muzdaj që me shpejt kanë me ardhë dhe atë moment që të mërinë në shtëpinë e shëndetit ke, kemi me lejmëru që i vaksinat kanë ardhë dhe që pacientet tonë të vinë të marrin vakcinën kundër gripit. Nëse mendojmë për këtë vetë që kanë më bashku bukvalisht koronavirusi ose -ja covidi edhe gripi sezonal, sigurisht që, sigurisht që mendoj që duhet si që të marrin vakcinën kundër gripi sezonal matej përse viteve tjera. Edhe vakcina kemi përësit matej përse viteve tjera. Marnikovic tha se vakcinat kundër gripit janë të sigurta, ndërsa efektet e pa dishiruara janë minimale, sidomos nëse krasohen me rëzikun ndaj ndërlikimeve si pasoj e gripit. Apelojnë qytetar që, që të gjithë të mëshuarit pacientet me smundje kronike, femijet me smundje kronike, e posa qërisht, qërisht ne që punëm në shnëdhesi, ta marrin vaksinën kundër gripit edhe të mos kemi problem bukfalisht me gripin sezonal. E disa persona si që janë të mëshuarit, shtatë zënat, fëmijët dhe personat me probleme shëndetësore janë më të rezikuar nga zhvidimi i ndolikimeve serioze si pasoj e gripit. Punonjësit shëndetësor për shdo dit ekspozohen nda një numri më të madhë virusesh për fëshirë këtu edhe virusin e gripit.